O, si t'ja bëj me burrin? Ofendon shumë, gjykon shumë, mban inat për arsye të vogla. Allahu e bekoftë martesën e juj, e përmirësoftë këtë bashkëshort. Kjo sjellje është gabim prej tij. Sjellje është gabim. Nuk të këshilloj normal me ardhë me vendime të rana, sikurse është shkurorëzimi, por me diskutime mes vete, pse jo edhe me ndërhy mes jush ndonjë i mençur edhe i urtë i familjes tuaj apo dikush që burri e respekton, pastaj tu pa e tu ba. Nëse e sheh që s'ka alternativë, parimisht, nëse gruaja është mbështet për muri dhe e sheh që nuk po shkon jeta, parimisht ajo ka drejtë edhe m'u shkurorëzu. Jemi kundër shkurorëzimit, por Themi edhe fjalën tjetër që kajherë muri nuk thehet me kokë. Andaj nëse i ke provu të gjitha alternativat edhe sheh që s'ki zgjidhje është mirë mi thonë ose ki me përmirësu mi ndrru këto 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 që po më pengojnë e që fetarisht ë janë vrejtje se mundën mos me kon vrejtje fetarisht. S'po të pëlqen ty veshi i burrit. Ajo s'është vrejtje fetarisht. Ti e ke ditë për shembull që e ka qashtu veshin, tash s'mundet ai për ty me rregullu ose hunën ose me shtramu ose me drejtu. Por nëse ka vrejtje që pe përmend ti fetarisht që janë të arsyeshme, që s'duhet mi pas, atëherë i thu, ma bën hallall s'jam tu mujt kështu. Okej, të kom marrë në fillim, kom mendu po pe shoh që s'ka alternativë për mu, ose të lutem ose përmirësoj, ndryshoj ose të ndahemi. Por normal këta nuk e jap si alternativën e parë, me kujdes, me kujdes, me kujdes. Ama çdo gjë e ka edhe fundin e vet. Allahu e përmirësoftë këtë situatë.